Deputeti të ndosh i shëqyruar nga avokatit i është paracitur paraditën e sejntes në prokurorinë e përgjithshme. A ishte thirur në organin që të akuzës për t'ju komunikuar akuzën dhe ti. Pas daljes nga prokuroria, një prej avokatve mbrojtës të deputetit, ka deklaruar se në këtë seansë prokuroria komunikoi vetëm akuzën e kalzimit të remë, që për mbrojtje nuk qëndronë, por është e rëndësishme që prokuroria nga tre akuza për të cilat kërkoj arestimin e Zotit Doshi, sot komunikoi vetëm atë për kalzim të rem dhe hoqidor nga dy të tjerat. Ne do doviojmë të kërkojmë provat edhe për këtë akuz, pasi për ne as kjo nuk qëndron, ka thënë avokati. Pak ditë më parë, gjukata e lartë vendosi për doshin masën e sigurisë dhe të rrim paracitjeje, pasi pranoj kërkesën e përfajsuesve të ti ligjor për heqen e arestit shtëpjak vetë deputeti u shprej pak nashur me vendimi në fjalë, duke argumentuar për mediat se akuza ngritur ndajti nuk eksistan.